Hai să le fac. Ia! Ani ce stăioase ce. Le pac, le pac. Nu mi-e dolim tante ce fac mamie chieță. Ele pac, ele... Ele pac. Uite, tran. O, mami, tran! Se mami, am de putem mi-mi dolim tante. Haide, fii mă guie! Un do t'jem mai pari, mos besov, shmoret kalzoj, se nan plumat i mai ngoj. O, i tran, ma se nxerri i valoje që ka dosh me thonë, po. E fie! Baby, smal që mal, vet ma do doja. Kuena e ty për tit, nalës tane. Fal. Poshtër, se i ke ga babës tanë dhe s'ki faj. Fal. Shtë dhe aj, më fal. Ska më fal. Ska më fal. Ska më fal. Hec ki me pi ma lëngë, sët asë një tros ki me pi. Ma, në në qaj. Qaj të nditën qaj. Ti të zi ma në ku qaj, a? S'ki me qaj, t'heq. U në qaj? He, s'ki me qaj. U në qaj, ku s'ko lëng? Ka lëng, ku shuj. He? He, mi blë. Oj shkurt, në jata, oj shkurt. Qe, qe, ku e ki, vishë sa s'po tirë. Qe, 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 qe. Ajde ti ti. Ardit, bebim që kam buk. Tebe ça buk buk buk. E lode. Ah, kam. Ti ti. Po nem sa libra. A di pe shkafet. Sa politike. A di pe shkafet bëhon këto fars libra. Be po. Be ti kse liset. Asë. Oh, pe drunë. Po trunë. Jo pe drunë, te drunë te pse po ai. A pse se sempre toje. Ja, ja, pse se i ke go babës. Ti ti. Ja, unë e më konë një me që më hënë dënë. Ti, ti, po, gëlleri, me ndu. A dhe më që e për më gujen, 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 më më shi, më më shi. Që a i s'pëtë me folë mirë, atë të të me të përë të një storinë. A, që për një a jam të që në gjumë. Po, kërë është një më të një. E një gjumë kërë. Se do më shitë me në këmë posi, a vde, është posi kërë, a vde, s'do me bërë shumë shumë sëmë. Si e mami janë ti? Isha, isha. Qa përdem? Kur gjysh? A përdem bok. Po të më tregu një pral. A vetëm dëm tre, baby. Po në gjithë të më tregu një pral. E mira, ane. Bobi, kec.